Trump nuk ka arsye për të takuar me Xi pasi Kina vendosi kufizime për mineralet e rralla. Presidenti Amerikan Donald Trump tha se nuk ka asnjë arsye të takohet me homologun e tij kinez Xi Jinping në samitin e ardhshëm pasi Pekini shpalli kufizime të gjera në eksportin e mineraleve të rralla të tokës. Trump deklaroi se Kina po bëhet shumë armiqësore duke referuar kontrolleve të eksportit të shpallura të njëjtën mbi mineralet e rralla dhe pothuajse gjithçka tjetër që mund të mendojmë. Ai shtoi se Pekini u ka dërguar letra armiqësore vendeve anë botës duke njoftuar kufizimet e reja. Nuk ka asnjë mënyrë që Kina të lejohet të mbajë botën peng, po duket se ky ka qenë plani i tyre prej kohësh, duke filluar nga magnetet e elementet e tjera që i kanë grumbulluar qetësisht duke krijuar një pozicion pothuajse monopolist, një lëvizje mjaft tinzare dhe armiqësore për ta thënë but. Por Shtetet e Bashkuara ka gjithashtu pozicione monopoliste shumë më të forta me ndikim më të gjerë se ato të Kinës, shkroi Trump në platformën e tij Truth Social. Gjërat që dikur ishin rutinë tani nuk janë më të tilla. Nuk kam folur me presidentin Xi sepse nuk ka patur arsye ta bëj. Kjo ishte një surprizë e vërtet jo vetëm për mua, po për të gjithë liderët e botës së mirë. Do takoja presidentin Xi për 2 javë në APEC në Korenë e Jugut, por tani nuk ka arsye për ta bërë, shtoi ai. Trump dhe Xi pritet të takoheshin në margjinat e samitit bashkëpunimit ekonomik Azi Paqësor në Korenë e Jugut më vonë këtë muaj. Kina shpalli të njëjtën kufizimet e reja për eksportin e mineraleve të rralla duke zgjeruar kufit për teknologjinë e përpunimit dhe prodhimit dhe duke ndalur bashkëpunimin me kompani të huaja pa miratim paraprak qeveritar, raportoi media shtetërore. Sipas Ministrisë së Tregtisë, masat synojnë të mbrojnë sigurinë kombëtare dhe interesa shtetërore përmes vendosjes së kontrolleve të eksportit mbi teknologjinë e lidhur me mineralet e rralla, përfshin nxjerrjen, shkrirjen e ndarjen, prodhimin e materialeve magnetike dhe riciklimin e burimeve dytësore. Ministria theksoi se teknologjitë e dhënat përkatëse që lidhen me nxjerrjen, shkrirjen, ndarjen, prodhimin e metaleve, materialeve magnetike dhe proceset të riciklimit si dhe montimit, mirëmbajtjen e përmirësimin e linjave të prodhimit nuk mund të eksportohen pa leje zyrtare. Ky vendim pason kontrollet e gjërat vendosura nga Pekini në prill, të cilat shkaktuan mungesa globale përpara se marrëveshjeve të reja me Evropën e Shtetet Bashkuara të rinisin dërgesa. Trump paremëroi se në varësi të reagimit të Kinës ndaj kufizimeve të reja, ai do detyrohet si presidenti i Shtetet Bashkuara të kundërpërgjigjet financiarisht për këtë veprim. Për çdo element që ata kanë arritur ta monopolizojnë ne kemi dy. Nuk e kam menduar kur se do vinte dita, por ndoshta si çdo gjë tjetër mund t'i ketë ardhur koha, tha ai.